Fjallën kosovuese të shpreh. Ti ke lënë urata, shpirtin paqe, u bëv dritë, nuk di. Zonë, e njihni të djalin? Nuk e njiha. Jo, nuk e njiha, po dhimbja ishte, është një soj si ta njohësh, si mos ta njohësh, në momenti që ti e prind, edhe si kur mos ti e shprind, është dhimbje shumë e madhe, në lullet të fëmiris, 14 vjeç, shumë është e të mërshme. Si është përjetuar në tërsi, pra ju keni gocën në këtë shkollë? Po, kam vajzën në prashë shkollarë. Keni dëgjuar më herët për situatat të tila? Jo, në këtë shkollë, në këtë zonë, jo. Në më thënë herë parë, rastet e tjera plotë se ju keni transmituar vetë, po në këtë shkollë, herë parë. Faleminderit. Shoqërim fëmijët në mëngjes dhe jo më të fusi njerëz që nuk janë të shkollës. I kontrollon në mënyrë perfekte. Sa kalon ora 8, i thot fëmijëve futeni shpejt ose nuk do ju lënë mësim. Po tani nëse fëmia vjen i shoqëruar me prindin, që prindi është ndjeni, edhe zotria nuk ka çfarë të bëj. Po tani ti kushteni çik vëmendje dhe fëmijëve se rrin gjithkohës në TikTok, në Instagram, Facebook. Edhe çka ka atje dhe tani. Si e keni përjetuar këtë ngjarje? Tani jam me dy fëmijëve, dua të ikë sa më larg nga Shqipëria. Edhe jashtë ndodhen nga këto gjëra që futen në përshkolla edhe vrasin, po na bëhet rasti 4 brenda pak muajve dhe Shqipëria sa është një lagje. Ju e njihni të viktimën dhe personat e tjerë? Jo, edhe Zoti i dhën fuqi atyre prindërve dhe sabër. Si e shihni përgjegjësit për këtë ngjarje? Ku i shihni problematikat më të shumta? Përgjegjësi kryesor është familja. Në qovë se shëqëria dështon, në halka parë është familja. Kjo është e gjitha, shkolla është, okej, dhe mësusit kanë pasë autoritet më përpare, dhe shikoj që në përkëmbën, qovë se një fëmi sot e saj ditë e thot që unë duat bëhem mësus, i thu, ajde s'ka gjë, gjëna, mos i prite në ndrat mes. Më përpare, neve shikonim figurën e mësusit dhe dridheshim. Kishim si prinder dytë. Dërsa tani janë si njerëz rruga, s'ka që se erdhi ky, erdhi kjo. Tani të vetëm shumë edhe prindrit bëjnë rolin të mamë të prindrit, mësa kërkojnë vetëm nga shkolla. Ky pra nërtili ishte reagimi disa prej prindrëve të cilët sigurisht e kanë ndjerë pra ngjarjen e cila ka ndodhur një ditë më parë dhe ngrenë si shqetësim jo të vogël problematikën që sa vjen dhe shtohet në për shkollat e vendit. Zonja më përpara e përmendi shumë mirë. Ky nuk është rast i izoluar, pra kemi raste të cilat po ripërsëriten. Pothuajse çdo kohë pas kohe. Pra, një problematikë e tillë e cila besoj se duhet të ndiqet nga organet, nga të gjitha organet për t'i lidhur bashkë dhe për të pasur një zgjidhje përfundimtare. Ai që ka bëu krimin aty, moment, nuk duar. Nai. Okej. Okej. Sokol, ndjekim pak edhe intervista që keni marrë me banorët, por dhe me shokun e 14 vjeçarit. Më edhe kam qënë di për të suditur, se këtu vim të zodito, ka në më dhe shkot pisi garet, për dhe shi qina e kimi në nërune, edhe polisi, me të cunë i sa e këtu, e një të skajë për shkot. Po gjarja, si e keni përjetuar në gjarja? Gjarë shumë keq, bile e pashë të rizorë për prasë të ashtu këtu vëdhëm kur dojnë a fot aty, në në kam ka të gjarë, për pashë polisi, gjarë shumë në Në të shkodës ka fejë dhe prindë ka vëdhjit. Fajë është i përgjithë. Në i përgjithë pësusë i shko prindë nga kohët. Për para kohën tonë, në i një dritë nuk prindë prindë pësusë. Të shi... A një kanë dërshu kohët? Kanë dërshu kohët, kanë dërshu shumë. Ju për i njëti të të fëmijët, apo i kishit parën për para? Për para, të shi marën me se këto vinë nga 23, ka në maj, rritë për da një përshinë shkodës. Po i si njëfme me vile, kur këta shikur pashë të rritë në gjithë kur dalë. Punë, unë edhe së mora veç kur erë dhe mas dite. Si është përjetuar në lagje në... Në herë i keqë për zonë, zënë gjëna. Po që të i beshë? Kale bajë, po, kale majtë. Vinë, se në thanë që vinë... Vinë për herë, më rrinë më aty, më aty ke shkallë. Vinë anë e ke shkallë të tjera, pinë cigare, bajnë. Që të i beshë, po, i për tasin, me ikin.